Name is sot në fillimin e këtij projekti, teksa në Bruxelles Këshilli Evropian diskuton mbi apo diskutoi në fakt mbrëmjen e djeshme deri në mëngjesin e sotëm lidhur me vendimin për të filluar procesin e bisedimeve për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, është një proces shumë i rëndësishëm. Është si kur të themi një nxënës që ka mbaruar shkollën e mesme me rezultatet shkëlqyera dhe që për arsye që ende Franca nuk i thot, i refuzohet e drejta për të shkuar në universitet. Dhe si ajo historia e regjimit kaluar që nxënësit mirë po të ishin me biografi të keqe nuk u jepe e drejta për shkuar në universitet. Megjithatë, unë dua ta falenderoj qeverinë gjermane sot, edhe për atë që bën Bruxelles, edhe atë që bën këtu në Cerrik. Natyrshëm gjithë Shqipërinë ka një keqardhje nga mungesa i vendimi nga ana e Këshillit Evropian, por ne si shqiptar duhet jemi spari krenar që arsyet e refuzimit nuk lidhen me diçka që Shqipëria nuk ka arritur ta bëjë. Pra, në fund fundit, Bashkimi Evropian në strukturën e vet përbëhet nga tre institucione bazë: Këshilli Evropian, Parlamenti Evropian dhe Komisioni Evropian. Komisioni Evropian ka rekomanduar në qershor të këtij viti që Shqipërisë t'i hapen bisedimet për antarësim, bazuar kjo në një analizë shumë faktike dhe shumë detajuar lidhur me atë që Shqipëria ka realizuar në 5 prioritetet bazë, ndër të cilat pa dyshim që guri themelin mbetet reforma në drejtësi. Po kështu dhe Parlamenti Evropian, rreth 11 muaj më parë, dhe koincidenca shumë e bukur, 28 nëntor të 2018-s, ditën tonë pavarësisë, ka miratuar me reformë me rreth 455 vota në Parlamentin Evropian, një rezolutë që vlerëson që Shqipëria i ka përmbushur. Tani, po brenda Bashkimit Evropian, Këshilli aty ku përfaqësohen vendet anëtare dhe interesat e vendeve anëtare, nuk bie dakord ose le të themi refuzon vendimin e institucionit veta. Dhe mendoj që kjo më shumë është një çështje e kredibilitetit të vetë BE-s sesa e procesit që lidhet me Maqedoninë e Veriut dhe me Shqipërinë. Maqedonia e Veriut ju desh të bënte diçka që rall populli mund ta bëjnë, sikurse është të pranosh të ndryshosh emrin për të hyrë në BE. Sigurisht Shqipëria ka bërë atë që rall populli pranoi ta bëjnë, që ka ndryshuar kushtetutën për të ndryshuar tërësisht sistemin e drejtësisë në vend, për të hetuar dhe pastruar sistemin e drejtësisë nga gjyqtarë prokurorë korruptuar. Madje jemi i vetmi vend në Europë që kemi pranuar që të fusim kushtetutë para shikimet për një operacion ndërkombëtar monitorimi i cili të verifikoj gjithë të proces të implementimit të reformës drejtësi. To e reforma që ne kemi bërë me bindjen që edhe Bashkimi Evropian do të qëndroj, le themi, angazhimit vetë. Para dy vitesh na u tha që sa po procesi vetingu të filloj të japi rezultate negociatat do të hapen, tani që nga procesi vetingut kanë kaluar rreth 200 gjyqtarë dhe prokurorë, e për fatin e mirë të shqiptarve, gati gjysma nuk e kanë kaluar këtë proces të vetingut, edhe përsa i përket një, le themi, një argumenti që u përdor, nuk e di arsyen pse, nga presidentin francez se lidhur me azil kërkuesit shqiptar në Francë. Numri i azil kërkuesve shqiptar në Francë është i pa konsiderueshëm.
me numrin e do ta quaj un qytetarëve të Kroacisë apo të Rumanisë apo të Bullgarisë që kërkojnë punë në mënyrë të përditshme në tregun e përbashkët punës në territorin francez. Pra, ky raport një shqiptar mund të jetë 1/100 krahasuar me kombet që unë përmenda. Kështu që nuk është se azil kërkuesit shqiptar në Francë kanë qenë problem, dhe të paktën në 9 muajt e fundit ato numërojnë në shifrat me 10-ra, as dhe me 100-ra. Kështu që